Ka vajtë zotë Fisnik Qosje, ndëruar koleg Enok Adiu, të ndëruar antarët kërësisë së degës partisë demokratike Kavaj, të ndëruar demokrat, antarët kërësisë partisë demokratike Dega Rogozhin, kryetarë dhe sekretarë seksionesh dhe antarët grupëve të punës, të cilët në zgjedhjet e 14 mart treguat heroizëm ku thyen mitin që bashkia Rogozhin është një bashki e majtë. Ne bëm një punë të mrekulluar në grup, një punë në cilën u përqendruam te programi Der më Der, bindja e çdo qytetari dhe me 14 maj ne arritëm ta fitojmë bashkinë Rogozhin. Por ndodhi ajo që nuk duhet ndodhe, siç ndodh gjithmonë në Shqipëri, në një shtet ku nuk ekziston shteti, ku nuk ekziston drejtësia. Fatet e bashkisë Rogozhin duhet të ishin vendosur që në kas, por një kas absolutisht politik. Kolegi zgjedhor mendoi se vendosi drejtësi, por ka vendosur një fije drejtësi në përsëritjen e zgjedhjeve, se në fakt duhet vendoste, po të vendoste dy fije drejtësi. Bashki, ne sot do të ishim mbledhur për të festuar fitoren bashkisë Rogozhin dhe jo përsëritjen e zgjedhjeve. Në kushtin e cilën ne ndohemi sot, do të rifillojmë punën aty ku e lam bindjen e çdo qytetari, e çdo votuesi para prej presioneve të cilët janë shtuar këto ditë të fundit. Qeveria me formën nga më ndryshme po ushtron presion ndaj votuesit që të tjetërsojë rezultatin. Por ne, puna jon, bindja jon do jetë që rezultati në zgjedhjet e 23 korrikut do zgjerrin fitues zoti Shkëlqim Hoxha. Fjallën një ajap për kryetar e tashën bashkisë Rogozhin, zotë Shkëlqim Hoxha. Përshëndetje të gjithëve, u du të anish me një falinderim të thellë nga zemra për gjithë mbështetjen që më keni dhënë këto 5 muaj gjysë, 6 muaj sa u bën fushat, sepse kemi filluar që me 5 dhjetor dhe vazhdojmë akoma. Vazhdojmë akoma jo për fajin ton, por në këtë vend jemi dhe në këtë vend që jetojmë, që nuk ndodhë. Falë punës tuajt mrekullueshme, arritëm një fitore që askush nuk e kishte imagjinu, askush nuk e besoi në fillim që ne mund t'i arrinim. Por me trukime të tipit Made in Burg, ku votuan, ku i dha mundësi të votonin njerëz klandestin, të paregjistruar, me një qendër votimi të pamiratuar, me një komision votimit pa miratuar, arritëm të përmbysim rezultatin në kutinë e fundit. Ne e vazhduam betejën tonë, siç e përmendi edhe Liri, në kas ne duhet të kishim dalë me të paktën 100 vota përpara, por kasi ishte i determinuar, ishte i vendosur që mos bënte asnjë lloj ndryshimi, po të lindte rezultati dhe hoqi vetëm 9 vota që ishin tepër. Aty kishte me qindra vota të pavlefshme që ishin llogaritë të vlefshme dhe anasjeldës, por ato nuk e morën mundimin me rrugullu asgjo. Dhe kolegji, edhe pse ishte të bindur plotësisht vetë, që fitoria ishte në anën time dhe më takon të mu, prapë vendosën për sëritën e zgjedhjeve, gjë që cilën
puna juaj, arritja juaj, suksesi që arritet me 14 maj, është frymëzim për çdo demokrat e demokrat, për të gjithë partinë demokratike dhe opozitën shqiptare. Unë gjithashtu duhet të falënderoj Shkëlqim Hoxhën, i cili ju them ju, disa muaj më parë, kur mori pjesë në garën e primarëve, mori pjesë i bindur dhe me besim të plot tek ju, se do të fitonte Rogozhinën, dhe kishte besim të madh tek qytetarët e kësaj bashkie në vlerësimin e tyre. Pa diskutim që ky teren ishte ndër terenet më të vështira, por frymëzimi i tij, puna e tij, puna e secilit prej jush, bëri që të keni një arritje, një fitore të padiskutueshme, një fitore të cilën Edi Rama e grabiti në mënyrë më të pa skrupull dhe më të pa drejtë. Ju në fushatën elektorale të 14 majit arritët të shënoni një kthesë të madhe elektorale, pra të bindni me qindra dhe mijëra zgjedhës të Rogozhinës, fshatrave për rreth. Dhe kjo është një merit e madhe. Shkëlqim Hoxha është një demokrat, një njeri i suksesit, demokrat i përkushtuar, me kontribute reale të çmuara në Partinë Demokratike në kohrat më të vështira të saj. Ka aftësi të shkëlqyera menaxhimi, drejtimi dhe kam bindjet më të madhe se ai do të jetë kryetari i bashkisë më i suksesshëm që ka patur Rogozhina. Por në qofë se të gjitha këto janë në anën tonë, për balë nesh është qeveria që nuk jef asni normë dhe asni moral. Për balë nesh janë institucionet e një shteti, e një makinerie që mbjell frikë dhe që përdor të gjitha format. Na mbetet ne të shumëfishojmë punën. Na mbetet ne që me ato listat e zgjedhësve të trokasim në çdo derë. Të takojmë çdo njerin që ka votuar për ne. Të takojmë çdo njerin që nuk pranon ti merret në këtë mënyrë me njerëz të zhveshur nga çdo norm morale dhe ligjore, tjetrit fitorja na dur. Nuk ka diskutim se qoftë kasi, qoftë kolegji, sikur minimum një minimumit integritetit njërzor po të kishin, nuk mund të mirin vendim tjetër përveç se shpallin fitoren e Çim Hoxhës. Nuk mund të mirej kur vendim tjetër. Nuk mund të mirej kur vendim tjetër përveç skartimit të kutisë qendrës votimit
që ishte ngritur në kundërshtim me çdo ligj dhe rregull. Nuk mund të mirë asnjë vendim tjetër përveç zhvlerësimit të atyre fletëve që ata që kishin votuar kishin vlerësuar vetë dhe tani i shpallin të vlefshme. Pra, jemi në këtë situatë. Çimi më tha një fjalë. E shoh tha që njerëzit janë të revoltuar nga padrejtësia që na është bërë. Dhe kjo është e vërtetë, e drejta ekziston për çdo njeri. Dhe çdo njeri nuk pëlqen çfarëdo që të ketë kur ka një karakter dhe ka një normë, nuk pëlqen një padrejtësi flagrante, të hapur. Kështu që në këtë fushat ne duhet synojmë të marrim vota edhe në krahun tjetër të gjitha ata të cilët e shohin se këto ishin vendime amorale, antiligjore, vendime me të cilat u grabit fitorja e qytetarëve të Rogozhinës, vendime me të cilat u ndëshkuar në një farë mënyrë zgjedhësit të Rogozhinës për të votuar për s'dyti në një kohë kur ata kishin votuar dhe kishin nxjerrë fitimtarin, i kishin dhënë mandatin Çim Hoxhës. Verë është, njerëzit dhe largohen, por na përket që këto tre javë të bëjmë gjithçka, çdo mundësi që kemi, çdo njohje, çdo lidhje, në Rogozhin, në Kavaj, dhe kudo që ti kemi njerëzit tanë, të bëjmë çdo gjë për të mbrojtur fitoren që kërkon në e marrë me arbitraritet dhe imoralitet Edi Rama dhe qeveria e tij. Të kontrollojmë listat e votimit, kush votoi, dhe sa nga njerëzit që njohim, që janë apo si janë Rogozhin, dhe kudo që janë, të qëmtojmë, të gjejmë dhe të bëjmë gjithçka për t'i sjellë atë ditë, për të votuar për Shkëlqim Hoxhën dhe fitoren e tij. Nuk është e lehtë, unë jam i vetëdijshëm, por është plotësisht e mundshme. Ne s'po bëjmë gjë tjetër vetëm po mbrojmë një fitore e cila u faktua në mënyrë të pakundërshtueshme se e firmosën qytetarët e Rogozhinës dhe të fshatrave, zonave për rreth. Jam i bindur se me punën tonë, me mundin, ne do bëjmë që edhe më shumë të firmosin me 21 korrik dhe Çim Hoxha të filloj detyren si një kryetar i bashkisë Rogozhin, zbashku me Kavajnë, bëhen këto djepi i ndryshimeve të mëdha të jo vetëm të Shqipërisë mesme, por të mbarë vendit. Edhe njëherë, ju falenderoj me shumë mirënjohje. Kërkoj nga të gjithë antarët, simpatizantët, strukturat tona, të mobilizohen më shumë se kur, të riskedulojnë të gjitha agendat e tyre në mënyrë që këto tre javë të mobilizohemi me gjithë forcën për të mbrojtur fitoren që na e besuan qytetarët e Rogozhinës. Me besim të plot tek ju,
dhe me falënderim me mirënjohje të thellë, ju ftoj ta vazhdojmë këtë betejë për të rikonfirmuar dhe një herë me 21 korrik fitoren e merituar të Chim Horse. Ju falënderoj shumë.